Grida Duma heth akuzat e forta ndaj qeverisë. Vendi ka mbetur vetëm me një helikopter, ndërsa ky model nuk ndëshkohet. Deputetja e zgjedhur e Partisë Demokratike Grida Duma, teksa ka reaguar mbi situatën e zjarreve që kanë përfshirë vendin ton, ka akuzuar Ministrinë e Mbrojtjes për keq menaxhimin, paaftësi dhe shpërdorim detyre. Ajo shkruan se Shqipëria ka mbetur vetëm me një helikopter për shuarjen e zjarreve dhe një tjetër që përdoret për shëtitjet e Edi Ramës. Keq menaxhimi, paaftësia, shpërdorimi i detyrës, korrupsioni janë elementët që fatkeqësitë natyrore kanë nxjerrë për herë në pa, duke rënuar propagandën hileqare të regjimit. Sot Shqipëria ka mbetur vetëm me një helikopter për shuarjen e zjarreve dhe një tjetër që përdoret për shëtitjet e Edi Ramës. Korrupsioni që ka shkrumbuar financat e shtetit i ka lënë qytetarët dhe pasuritë natyrore pa mbrojtje, ndërsa punonjësit e emergjencave civile dhe forcat e ushtrisë detyrohen të përballen me zjarrin me mjete rrethanore. Mashtrimet e përsëritura ndër vite dhe propaganda e paguar me taksat e qytetarëve nuk fshehin dot as dështimet, as dëmet që modeli korruptiv i ndërtuar nga Edi Rama po i shkakton vendit. Nëse ky model nuk ndëshkohet, Shqipëria do të lëngojë nga kriza në krizë për shkak të një pakice që punon vetëm për veten, jo për shqiptarët, shkruan Duma.